Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Po citoj një fragment nga ajo që është shkruar në rrjetet sociale. Partia Demokratike duhet të bashkohet, demokratët duhet të bashkohen për te çdo miqësi apo armiqësi individësh, për te çdo urrëti apo dashurie shekspiriane mes njëri tjetrit. Ndërreshta shkruan kështu zoti Çollaku në rrjetet sociale në Facebook. E kam në studio tani, përshëndetje mirëseerdhët, kënaqësi t'ju kem këtu. Do të vijoja me pyetjen, ju vazhdoni të këmbgulni për bashkimin e Partisë Demokratike në një kohë kur zhvillimet janë të ndryshme në fakt. Zoti Basha flet për krimin e një partie të re, flet për hyrje në zgjedhje, ndonse po pretende që gjykata të flasë pas rekursit që ai ka bërë. Nga ana tjetër ju këmbgulni dhe ju deri pa kohë më parë keni aderuar në këtë grupim me një pozicion të rëndësishëm siç ishte nënkryetari i partisë. Dhe pyetja që kam është kujt i adresoni këtë thirrje këtë herë? Rreth pa një falënderit për citimin në rrjetin social. E kam thënë sepse e mendoj dhe e besoj atë gjë. Jam koshient e lexoj realitetin. Fatkeqësisht për shkak të gjithë faktorëve kësaj historie, opozita sot është e coptuar. Dhe Partia Demokratike ende në vuan në pasojën e konfliktit brendshëm që u përkthye vetëm për çarje, por edhe në ndarje, që mund thellohet dhe më tej. Dhe apeli im shkon me të drejtën të të gjithë, duke filluar që nga krerët, eksponentët kryesorë. Unë nuk duhet bëj hipokritin, unë nuk jam njeri që e kam vëzhguar konfliktin PD nga balkoni. Jo, unë kam qenë pjesë e atij konflikti. Aktiv, madje. Aktiv, pa tjetër. Në zhbërjen e atij konflikti? Në mënyrën time, në bindjen time për të munduar, për të mbajtur qëndrimin tim mbi atë konflikt. Unë mendoja se ajo ishte e drejta. Sigurisht nuk jam njëri që deliroj dhe mendoj e drejta ime është ajo absolutja. Çdo kush ka drejtën e vetë ta vlerësoj. Ajo e vërtet absolute është ajo çfarë bëjmë, çfarë gjejmë përmes njëri tjetrit. Pra nuk po flas si njëri nga ekskatedra, njëri që kam letur jashtë, që tash ju apleksion gjithë. Jo. Po i jap si njëri që kam qenë pjesë asaj përplasje, pjesë atij konflikti, aktiv ose doni, edhe me pozicione, por si njëri nga ana tjetër e cila kam dy parametra të cilat nuk mund të shkel dot. Unë aktivitetin tim në jetën time politike kam filluar me Partinë Demokratike 19 vjeç. Kam qenë në dhjetor të 90-s, jam themeluesi së partisë, student dhjetori, grevist i juristë. Dhe kam zgjedhur që në jetë mos jem të paktën edhe kur shoh humbje sens realitetit, me veten time duhet të qëndroj brenda realitetit. Dhe çfarë më bën që ta vazhdoj dhe të mos dorëzojmë ta bëj këtë apel, sado do të dëgjohet, sado do ketë efekt, është pikërisht situata ku ndodhim. Për të çdo emocioni njerëzor, inatet, dashuritë apo urrëtitë shekspiriane ndonjëherë, dhe vërtet që kanë qenë, duhet kuptojnë të gjithë se të ndodhemi para një katastrofe elektorale, në rast se vazhdojmë shkojmë me këtë kokëforci apo me këtë konservim të të vërtetave tona absolute, pa pyetur se kë kemi përballë, çfarë ndodh realiteti. Realiteti është ky. Ne për 7 muaj shkojmë në zgjedhje me një kod elektoral. Unë kam votuar kundër në parlament, e kam refuzuar, me një kod elektoral i cili çdo formacion politik, çdo blok politik të ndarë e defavorizon në mënyrë katastrofale. Me kodin elektoral, si që është, në rrasë e opozita shkon edhe me dy grupe të veçanta, imaginoni që mund të shkoj edhe me 3 me 4 me gjithën që jemi sot, në mënyrë automatike lëshon në tavolin të paktën 12 mandate, të parat, absolute. Dhe sistemi ku ne po balafaqohemi, nuk është një sistem që një opozit plurale e ndimon. Pra, një sistem normal, një partiere, nuk jam kundra, e respektueshme është, mund të mbledhë qoftë një grupësh të votash të cilat nuk shkojnë te partia e madhe dhe kjo e shton peshën apo fuqinë opozitare në ballafaqim me qeverinë. Por sistemin që kemi, çdo lloj fragmentarizimi, edhe ai minimali, dhe ai seriozi, dhe ai më i vogli, nuk shton vota, nuk shton peshën e fuqisë opozitare. Por çfarë bën? Bën që mandatet të konsumohen brenda njëri tjetrit. Pra një mandat të cilin të themi një përfaqësues i listës së PD-s do t'i cenohet nga një përfaqësues i partie tjetër të re apo të vogël. Nuk është se e fiton më i madhi apo më i vogli, mandati humbet dhe i shkon majorancës, i shkon qeverisë. Pra nuk ka një garë brenda llojit, ka një mundësi të dëmtohet një brenda llojit dhe i shkon nga dëmi brenda llojit i shkon në mënyrë automatike majorancës. Po ju them rastin e qargut Dibrës nga ku vi, mund të ketë 5 apo 4 mandate.
Në rast se ne futemi në bloqe të ndara, mandatin e dytë apo të tretë nuk e merr as e madhja, nuk e merr as e vogla. E madhja ose e vogla kanë mundësinë të hanë njëri tjetrin. Dhe në rast se secili nga këto nuk bën votat e mjaftueshme dhe është e pamundur të bën votat e mjaftueshme të ndarë për të marrë mandatin e dytë apo të tretë, nuk është se i ngelet njerëz pjesë nga opozita, do të ishte gjysma e të keqës. Jo, i shkon majorancës. Dhe prandaj në këtë situatë absurde, katastrofale në rast se ne shkojmë të tillë, unë mendoj që ne duhet secili nga aktorët e këtij konflikti, përfshirë dhe mua këtu brenda, duhet të tekalojmë këto ndjesitë njerëzore, këto mërit njerëzore, inatet njerëzore. Kush nuk po e tekalon këtë? Kush nuk po i tekalon këto mëri? Pra, për të qenë konkret, kujt t'i adresoni ju thirrjen e fundit që keni bërë? Se nuk është e fundit. Ju e keni kërkuar vazhdimisht edhe në këtë studio, po. Ola, me e fundit unë kam njohur dhe pa